të dëshiroj të flas dy fjalë si I kritikuar nga Recep Qosja. Dhe të ndaj me ju një moment që si e kam thënë as profesor Recepit, lidhur me kritikat ndaj meje. Njëherë në një takim gjatë vizitës në një shkollë, nuk e di për çfarë rrethanash, po I kisha duart në xhep, edhe dola në televizor me duart në xhep. Edhe mbas ca kohësh, jo shumë kohë gjatë, lexoj një artikull të profesorit Xhepit, opozita me duart në xhepa. Edhe ishte një filles krijuese që pastaj ishte kthyer në një artikulim të hollë dhe shumë gërvishtës mbi faktin që opozita s'bëhet me duar në xhepa e se etj etj. Dhe është fakt që pavarësisht se kritikët e mi janë të bindur që mua kritikat së mbëjnë përshtypje, po në qofë se gjeni dot një tjetër pamje time me duar në xhepa, para kamerave, apo para fotografëve, jeni sfiduar të nxirrni. Që atëhere, kur më duar në xhepa, dhe që atëhere asgjë në xhepë.